negociata. Me zotin Majlin Lazimi, ishë zëvëndës minister i integrimi, do të bisedojnë pjesë në partë programit pikrish për qështjet që kanë të bëjnë me integrimin, Kryesisht për deklaratat që janë bërë sot në Tiran, mirësa erë dhe zotin Lazimi. Mirësë u gjithë, të Si përflesen. ju duke deklarata e komisionerit për zgjerimin. Ka shpres, apo fjalla durim, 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 do të thotë që kjo është një histori që mund të zgjasë dhe e... ne nuk e dim akoma se sa më të zgjasë. Pak përmendoja, sepse kam qenë në zesë Ministrin të 2014, kur e morën përgjimë pozitive për hapin e, për status, status e statusit kandidat, pra, dhe po ta mendosh 8 vite do ishit mjaftueshme për jo për thjesht hapur negociata, por për të për përmbyllur ato, për të bërë pjesë me drejtat plota të si antarit i Bashkimit Evropian. Megjithatë, realiteti është realiteti siç është sot, kështu që unë besoj që ë situatës që kemi thënë tashmë është bërë gati si telenovela që sa herë që vjen qershori, sa herë presim vendimmarrje nga Këshilli Evropian. Uh, po ndërko nëse më pak kemi thënë që është një proces si tango me dy, dy kërcimtarë, pra nga një anë bashkimi Europian me gjithë halë dhe vetë brendshme diskutimin, të diskutimin me se të duhet zgjeruar apo duhet felluar bashkëpunimi me zvendet të tyre, vendet antare, apo Shqipërisë nëse ka bërë apo edhe të tyre të shpis, ta shpër mësa duket, unë besoj dhe duke shqe qartë nga mesajë dhe soshme që qështë e mëjnë zetë është qështë e sigurisë në këtë tërsi dhe ka të bëmë me situatën e konfliktit ushtarak me Susi dhe Ukrajinës. Pra, thëndryshe nuk kemi një tango, duke si u është i valen me tre me tre palë. themi çështja e sigurisë, do të them si e atakon zgjerimin, uh, zgjerimi sigurinë e Evropës në këto momente kur kemi konfliktin midis Rusisë edhe Ukrainës. Të paktën në mënyrën se si Europa u rreshtua kundër Rusisë, gjatë saj periudhe të gjithë krijuan perceptimin që zgjerimi do të ishte më i mundur tani për treguar se Europa ishte më e fortë, më e madhe dhe për të mos i lënë hapësirë territoriale uh, Rusisë. Ndërkohë që po ndodh krete kundërta.